la nivel León, cât analizez Elețova. De poate anunți ce conceptul în fica atâția numărul cât mai interesante. Sot patara asta të të gjoja dhe studime, se si është për kjo. Me Besën kemi diskutu shumë herë për ideologjinë dhe për shumë vite kemi diskutu pse partit nuk po mirën me orientimet ideologjike ashtu si duhet, po mirën me gjëma tjera. Në fakt edhe me të hujtë shumë shpesh kemi diskutu ata prej një pozite ku kanë demokraci me 100 vjetë, ku asë tërgjush një ty në nuk ka qenë kur është kriju shteti i tyre, edhe vine dhe nga tregojnë që ne kemi gabim që nuk kemi të orientu me tjera. Mendoj që Kosova e ka specifikat, bilet në qovë se e analizoj edhe me Shqiprin, me të cilën jemi mjaft afër, po ka aspekti ideologjik kemi dyshime mjaft të vajtë. Ajo ikja prej të majtës ka qenë për shkak të kontekstit në të cilën kanë qenë shqiptarët në shteti që është definuar i majtë dhe është paramendu si diçka që nuk përkon. Pra ne mendoj që kjo edhe ka qenë njëra prej arsyeve që shumica e partive përkundër asaj që tregon diagrami, kanë pas në të i përdëshirë që të orientonë dhe të quen si të djata. Mendoj që Kosovës si shtetë, shumë atë i përdu të kishë konvenua, po që se kishë pas parti të fuqishme me shumë antarësi të cilët janë pjesë e partive evropiane, pasi të gjithë të dim që vendimet para se të dalin në institucione se pare diskutuar në grupet parlamentare edhe në parti. Në këtë rast edhe në partit evropiane dhe vendimet të cilat dalin janë vendimet të cilat kanë indikim në shtetin e Kosovës. Me antarësimin e LDK-s në EPP që 2 vite dhe me fuqizimin e raporteve si parti si Motra, me CDU, me UDP, me Moderatën edhe me partit tjera, kemi pa ndikimin në, jo vetëm në votime për antarë në Parlamentin Evropian, po kemi pa ndikimin shumë pozitiv të këtyre shteteve të cilet janë të urtheqëra prej partive si Motra në krasi me Kosovën. Prandaj, mendoj që në këtë rast është nuk është e pavoshme për Kosovën që të mos jetë përfaqësuar në të gjitha partitë evropiane dhe të ketë ndikim si shtet brenda partive familjeve evropiane që të përfitojnë si shtet. Në anën tjetër, mendoj që mjaft të gjërat të cilat i poshtë e lidhur me LDK në këtë hulurtim janë gjërat apo të gjeturat të cilat regullisht po i shofim edhe në përkullumtime tjera të cilët përbëdhen prej organizatave të ndryshme ose edhe prej vetë partisë, ku her pas herë i të shohim se ku jemi, cilët janë ndryshimet, ku janë, të mos thëmë gabimet, po ku janë pikat në të cilët ne duhet të koncentrohemi. Sa i përket biznesit privat, taksave të ulta, ato e kemi pa në shumë kulumtime që regullisht ndodhin që LDK-ja dhe antarësia e LDK-s janë të prirur apo e gjithë vetën ma tjepër në këto. Në anën tjetër, ky animi ka me majta i shumë partive, me ndoj që është shumë e logikshme, është e logikshme dhe dëshiroj të vendosim një paralele edhe me programin e CDU-s, ku kemi pasë si një pik të koncentrimit dhe bashkëpunimin edhe me CDU gjatë kohës kërë kemi punu statutin eri para 2 viteve, gjatë kohës kërë kemi punu programin edhe tash një përkrajin ka CDU-ja për këtë programin eri dhe kemi pa një pik të ekonomia, ndonë se është parti populore, parti ka tjata, ka qenë risi që përmendet ekonomia sociale e tregut. Dhe kjo risi e ekonomi sociale të tregut në partin udhëhecse të djatë të Gjermanisë ka qenë si rezultat i krizës ekonomike e cila ka ndodhë para disa viteve. Prandaj, mendoj që në qovë që atje ka ndodhë një anika e majta si përgjegjit ndaj
ndaj zhvillimeve të reja të cilat ndodhin, apo është shumë e logjikshme që partitë e Kosovës të kenë një komponent të majt për shkak të mungesës së zhvillimit ekonomik, për shkak të historisë, për shkak të gjendjes në të cilën ndodhet. Unë mendoj që integrimet evropiane, ashtu si u paktu edhe si shihet edhe në shumë kulumtime, janë pika në të cilën të gjitha partitë takohen. Por në anën tjetër, mendoj që ky është qëndrim politik, por qëndrimi real të duhet të ishte një kujdes, një vëmendje e madhe me integrimet evropiane, sepse du ta përmendi vetëm një rast që në qofë se bë tregu i hapër është sikur dy entë lidhura dhe ku njëna enë është nëltë, është e madhe, është plët ujë, na jemi një enë e vogël poshtë, cila po tenton që të jetë pjesë e barabartë dhe mendoj që ajo nuk do të kishte pas mundësi dhe mendoj që të integrimet e propionet duhet të kemi kujdes edhe të analizojmë cilët të jetë benefiti i Kosovës në këte. Dëshiroj të përfundoj me atë që të falenderoj Divordin edhe Besën edhe jam në pritje edhe të diskutime e tjera, po mendoj që definimi i temave edhe definimi i këti diagrami me vërtet du të kishte qenë ndim, mendoj që për LDK do tjetë në analizat e mërtejshme se ku jemi edhe ku dëshiroj të shkojnë. Të falenderoj.